U përfshin në kabinetin Rama 3, News 24 ka shkëputur deklaratat e para të ministrave të rikonfirmuar në poste si edhe emrat të rinj që do të jenë pjesë e qeverisë. Me shumë përgjegjshmëri për të mundësuar më të mirën e mundshme në detyrën e arbitres veprimtarisë parlamentit, duke krijuar hapësirat e nevojshme së pari opozitës patjetër për përshfaqur gjithë idetë dhe mendimet e saj, por duke respektuar gjithçka që ai tempull i demokracisë meriton që nga rregulloria dhe etika dhe gjithë momentet e tjera. Por sot ajo që unë mund të them, derisa të shkojmë për të përrespektuar dhe procedurat e tjera deri në zgjedhjen në detyrë, është fakti që jam e mbushur plot mendje e zemër me një përgjegjshmëri të shtuar për të përmbushur maksimalisht të gjithë besimin dhe pritshmëritë që Partia Socialiste, kryetari i Partisë Socialiste Zoti Edi Rama pati në këtë përzgjedhje. Faleminderit. Kryetari i shumicës parlamentare në një parlament i cili do të ketë përgjegjësi shumë të mëdha është, do ta quaj unë, përgjegjësia e dytë pas kryeministrit në administrimin e duhur të besimit që na kanë dhënë qytetarët. Unë do të vazhdoj të jem në krye të grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Janë një grup deputetësh shumë të mirë dhe deputetesh shumë të mira, të cilët duhet vazhdojnë të luajnë një rol shumë aktiv në përmbushjen e besimit, në cilësinë e legislacionit dhe natyrshëm që unë nuk shoh në këtë vendim asnjë shmangje nga ajo që unë kam dëshirë të bëj, të jesh drejtuesi politik i qarkut të fier, secili prej nesh në karrierën e vet, do ta ketë një hap, do ta quaj unë, në forcimin e vet si një përfaqësues i rëndësishëm i Partisë Socialiste. Kështu që kjo nuk është çështje kungujsh, kjo është një çështje përgjegjësisë. Unë do të mërzitem me kryesocialistin Rama nëse qarku i Elbasanit nuk do të marri investimet e nevojshme dhe të domosdoshme për t'i kthyer atë borë që Partia Socialiste i ka për mandatin e tretë. Të gjithë ministrat meritojnë respektin, por dhe mbështetjen e vazhdueshme, sepse ju e dini që puna e qeverisë është shumë ndërlidhur me atë që quhet policy making dhe që kalon përmes Kuvendit. Jam shumë i dhe temi shumë i bindur që ajo që ka u parashtrua nga kryeministri me nevojën, mbi nevojën e një rishikimi të gjithë organizatës tonë politike, të gjithë, mbi të gjitha mendësisë dhe kulturës, pavarësisht se jemi fitimtarë, por duke parë nga sfidat e së ardhmes, është ajo që duhet të na motivojë të gjithëve, nëse je një kryetar organizate apo je një ministër, kudo ku jemi, kemi detyrimin të lexojmë mirë edhe votën pro dhe votën kundër, edhe votën, le të themi, të shqiptarëve që mbase na panë si alternativën më të mirë, po jo aq të mirë sa do donin ata të ishin. Prisja dhe isha i përgatitur për gjithçka, edhe për emrat të rinj, të cilët s'do kisha asnjë të mbetje, me thënë vërtetën, por do t'ju uroja më të mirën. Kemi borxhe për të kthyer, tha shumë mirë kryeministri, jo të gjithë shqiptarët nuk kanë votuar që Niko Beleshi të bëhet ministër. Ky është problemi i vogël i shqiptarëve, kështu që un jam i vetëdijshëm për këtë. Kushdo mund të ishte se Partia Socialiste ka shumë potencial, ka shumë profesor, ka shumë njerëz për kushtuar, kështu që kushdo mund të ishte në vend. Tani ka shumë gjëra përpara që duhen bërë mirë, që duhen përmirësuar, për të bëhen më të performueshme në mënyrë që publiku të shërbehet më mirë. Domethënë, gjithë këto gjëra të mëdha që janë përpara, janë që të shërbehet publikut më mirë. Kam përshtypjen që në fjalën e tij kryetari i Partisë Socialiste theksoi që ka vend për të përmirësuar gjithë hapësirën e debatit politik dhe përmirësimi i hapësirës debatit politik jam i bindur që do të fillojë nga Partia Socialiste. Sot është patjetër një sfidë e madhe, një përgjegjësi e madhe e shtuar dhe më tepër do duhet shikojë çfarë është më pas se ato që lam prapë. Puna nuk bëhet vetëm, puna bëhet në ekip, në ndrejtimin e kryeministrit. Ndaj unë pa dyshim që përpjekjet e ekipit Ministrisë Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale gjithë së bashku ja kemi dalë të shkojmë pra në një nivel
të mirë për sa I përket të gjithë administrimit dhe menaxhimit pandemisë, por ende nuk ka përfunduar, kërkohet një angazhim akoma më I lartë dhe kërkohet një nivel tjetër, pra ngritja në një nivel tjetër sa I përket sistemit shëndetësor.